Paramethe, sharm zjarri, makina të blinduara, kamera vrojtimi, sasi të konsiderueshme floriri dhe bijuteri të shtrenjta që kapi vlerën e 4.5 milion eurove janë rezultatet e mega operacionit të SPAK që vijoi për 2 ditë me radhë. Sipas prokurorisë së posaçme në njoftimin zyrtar, operacioni u zhvilluar në kuadër të 4 procedimeve penale, ku janë evidentuar kryerja e veprave penale të rënda nga 7 grupe të strukturuara kriminale me fuqi të konsiderueshme dhe me shtrirje gjeografike të aktivitetit të tyre kriminal në disa qytete kryesore të vendit, si Tiranë, Durrës, Vlorë, Lezhë, Fushkruj dhe Rrëshenë. SPAK bën me dije se ka zbardhur disa tentativa për vrasje të ndodhura në Tiranë, Kruj e Burrel. Në njoftim del në pa bashkëpunimi i ngushtë mes grupit të shumë kërkuarit të drejtësisë Ervis Martinaj dhe një tjetër grupi kriminal me bazë në Lezhë që drejtohet nga ish deputeti Arben Doka. Po ashtu, në njoftimin e SPAK mësohet se Edison Reçi kishte urdhëruar ekzekutimin e shtetasit Preng Gjini. SPAK njofton edhe zbardhjen e vrasjes së Shkëlzen Kastratit, 41 vjeç, në Fier. Ngjarje kjo e ndodhur në vitin 2021. Prokuroria e posaçme ka nxjerr 50 urdhër arreste, nga të cilat 14 janë ekzekutuar në Shqipëri, ndërsa 6 prej tyre jashtë vendit, 2 në Itali, 1 në Gjermani, 1 në Spanjë, 2 në Belgjik. Gjatë operacionit që zgjati mbi 20 orë, 10 oficerë të Birosë Kombëtare të Hetimit, por edhe efektiv të shumtë policie, mësyn mbi 50 prona, ndërsa gjykata e posaçme ka caktuar masën arrest me burg për 50 të dyshuar për disa ngjarje kriminale. Një bisedë me Frederik Ndocin ktheu në kujtesën e Edi Ramës kohë televizje studentore të fillim viteve 90, rast me të cilin kryeministri pohoi se Sali Berisha kishte qenë kundër lirimit të burgosrëve politik. Kreu i rithemelimit reagoi përmes rrjeteve sociale duke i quajtur mashtrim pretendimin e kreut të qeverisë. Jo, për dy gisha së shumë, mos bëve. Ja, nuk, ata të vëllit të të kush? Gisha të është Viktori. Frederik Ndoci ishte i ftuari Edi Ramës në podcastin Flasim, me të cilin kryeministri rikujtoi kohët e Akademisë Arteve, si dhe përfshirën në lëvizjen studentore të fillim viteve 90. Po, me partinë e rritës, ishte të në fillim? Unë kur njëtën time s'kam qenë masi parti. Ndonë se kanë të autori në mbizoj distancimin e ti nga politika, pohoj afeksionin e të motrës ndaj Partisë Demokratike. Kryeministri shfrytëzoi mundësinë e krijuar për të deklaruar se Sali Berisha kishte qenë kundër lirimit të burgosurve politik. Në atë kohë, Partia e Rritës ishte kundër nxjerrjes së burgosurve politik. Po, në komplet. Dhe më mbrapa pastaj ky lideri legjendar i Rritës, kur kemi qenë tek ajo tjetra te stadiumi që do mbanim fjalën, që mbajta fjalën atë të kinezëve, shqiptarëve, jugoslavëve, ku diun, tha, ti tha, ju tha, s'keni vënd këtu tha, se ju doni të nëzirni tha, nga burgjet të lumin e shëgjëris tha, të burgosër për ti. Po kja dash mu thanë. Edhe ka sen të rëshina shkret, tha, ikim, fëmija pas ka lindur i vdekur. Bravo. Berisha reagoi për mes rriteve sociale duke i quetur mashtrim pretendimin e Ramës. Partia Demokratike në të gjitha protestat e saj në mbar vëndin dolin me sloganin, lironi vlezritanë, dhe denoncoj në arenë ndërkombëtare mashtrimin e etërve të Edi Ramës se Shqipëria kishe vetëm 100 të burgosur politik. Me protestat dhe denoncimet e saj arriti të imponoj regjimit lirimin e të burgosurve politik, të cilet nga burgje dhe kampet u antarësua në radhët e Partisë Demokratike dhe u zgjodhen në të gjitha struktura drejtuese të saj. Shpifje dhe trillimet e Edi Ramës dëshmojnë thjesht paftyrësinë. Kreju demokratëve të rithemelimit i bëri apel kryeministrit të distancohen nga veprimet e tatit gjatë diktaturës komuniste. Patriarku Rus Kiril dënon Kosovën për ndalimin e vizitës homologut serb Porfirie. Kreu i Kishës Ortodokse të Moskës e cilësoi këtë si një gest armiqësor, ndërsa shprehu shqetësimin për atë që i quajti presion brutal ndaj serbëve në veri. Gjest armiqësor dhe mohimi rolit të madh shpirtëror dhe historik të Kishës Ortodokse të Shënsavës. Kështu e ka cilësuar Patriarku Rus Kiril ndalimin e vizitës së Patriarkut serb Porfirie në një tubim fetar në pejt të Kosovës. Kreu i Kishës Ortodokse të Moskës dhe mbështetësi i Putinit dënoi vendimin e autoriteteve në Prishtinë. Jam i pikëlluar dhe i indinjuar nga mohimi së drejtës për të hyrë në territorin e Kosovës dhe metohisë së Patriarkut Porfirie dhe 7 kryepëshkove të tjerë, të cilët do vizitonin manastirin e Patriarkanës së Pejës.
Ky fundit shprehu gjithashtu shqetësimin e veçantë të kishës ortodokse lidhur me kushtet gjithmonë më të vështira, siç tha për mbijetesën e popullsisë serbe në Kosovë. Shqetësimi i veçantë në kishën ortodokse ruse shkaktohet nga lajme për kushtet gjithnjë më të vështira për mbijetesën e popullatës serbe në Kosovë dhe Metohi, presionet brutale ndaj vëllezërve tanë të pafuqishëm nga forcat e sigurisë së regjimit në Prishtinë, si dhe kërcënimet e reja ndaj objekteve të lashta të ortodoksisë serbe. Në 13 maj, autoritetet në Prishtinë nuk lejuan hyrje në Kosovë të patriarkut Porfirie dhe kryepeshkopëve të tjerë serb, duke pretenduar se vizitat të tilla nuk do të lejoheshin derisa Serbia të vijonte të shkelte marrëveshjen e Ohrit. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky paralajmëron se Rusia do të intensifikojë sulmet pas fitoreve të shënuara në frontin veri lindor. Ai kërkon aleatëve avion lufte, ndërsa nënshkruan një ligj i cili do të lejojë edhe të burgosurit të bëhen pjesë e ushtrisë. Rusia mund të intensifikojë sulmet në verilindje të Ukrainës pas fitoreve të siguruara së fundmi pranë qytetit Kharkiv. Është ky paralajmërimi që vjen nga presidenti Volodymyr Zelensky, teksa trupat ruse po përpiqen të avancojnë më thellë përgjatë frontit të dobësuar. Si rallëherë, Zelensky pranoi se ekzistojnë probleme sa i përket stafit dhe moralit në ushtri, duke thënë se një numër brigadash ekzistuese ishin të boshatisura. Në një intervistë për AFP, ai foli gjithashtu për mungesa në flotën ajrore dhe ripërtëriu thirrjet ndaj aleatëve për më shumë avion lufte. Sot kemi rreth 25% të asaj që na duhet për të mbrojtur Ukrainën. Në mënyrë që Moska të mos ketë supremaci në ajër, flotës soni nevojiten 120 deri në 130 avion modern. Përballë situatës së dëshpëruar, Zelensky nënshkroi të premte një ligj i cili lejon të dënuarit me burg të shërbejnë në kushte të caktuara në radhët e forcave të armatosura. Gjithashtu mosha rekrutimit në ushtri do të ulet nga 27 në 25 vjeç. Forcat ruse kanë nisur së fundmi atë që po e quajnë ofensiva verore, duke pushtuar një numër fshatrash në frontin verilindor të Ukrainës, pranë Kharkivit, qyteti dytë më i madh në vend. Guvernatori rajonal i Kharkivit, Oleg Sinegubov, tha të shtunën se rreth 10.000 njerëz ishin detyruar të largoheshin në vetëm një javë. Sa kaq, kryeministri polak Donald Tusk njoftoi se vendi i tij do të shpenzonte mbi 2.3 miliard euro për të fortifikuar kufirin lindor, siç tha ai, nga armiq të mundshëm. Kufiri përfshin Rusinë, Bielorusinë dhe Ukrainën. Shtetet anëtare të NATO-s po lëvizin drejt dërgimit të trupave në Ukrainë duke rrezikuar të përfshihen drejt për drejt në konflikt me Rusinë. New York Times raporton se qëllimi i tyre do të ishte trajnimi i forcave të Kievit, por aleatët do të duhet të mbronin çdo instruktor brenda Ukrainës nga sulmet e Moskës. Një numër aleatësh të NATO-s po bëjnë hapa drejt dërgimit të trupave në Ukrainë për të trajnuar forcat armatosur atje. Si pas medias amerikane New York Times, shumë kontraktor ushtarak të Shteteve të Bashkuara gjenden tashmë në Ukrainë për të riparuar sistemet armatimeve të furnizuara nga Washingtoni. Qeveria në Kiev ka kërkuar SBA-s dhe NATO-s të ndihmojnë në trajnimin e 150.000 rekrutëve të rinj brenda Ukrainës, teksa përballet me mungesa të trupave në luftën kundër Rusisë. E përditshme amerikane pohon se një hap i tillë do të shënonte një tjetër kalim të vijave të kuqe dhe mund të afrojë më shumë SBA-n dhe BE-n drejt një lufte të drejtë për drejtë me Rusinë. Administrata Biden ka kundërshtuar publikisht dërgimin e instruktorëve, por shefi i shtabit mendon se diçka e tillë është e pashmangshme. Sipas New York Times, Shtetet e Bashkuara do duhet të mbronin çdo instruktor të NATO-s brenda Ukrainës nga sulmet, çka do të përfshinte potencialisht Amerikën në luftë. Presidenti francez Emmanuel Macron ishte i pari që foli për mundësinë e dërgimit të trupave në Ukrainë. Gjatë muajit shkurt, Estonia dhe Lituania kanë mbështetur ose dërgimin e instruktorëve ose të trupave mbështetëse për t'i dhënë mundësinë ushtarëve Ukrainas të merren me detyrat luftarake. Raportimet vijnë pasi këshilltari për sigurinë kombëtare Jake Sullivan u tha gazetarëve se një paketë re armatimesh do të njoftohet gjatë ditëve në vazhdim. Ukraina vijon të vuajë mungesën e municioneve dhe të pjesëve të këmbimit për tanket të ardhur nga Perëndimi. Ekipazhi i një Leopard 2A6 sot se tanku është shumë i sigurt, por janë duke hasur vështirësi në riparimin e tyre, pasi ata janë projektuar për një mjedis tjetër luftimesh.
21 tanki Leopard 2A6 mori Ukraina nga vendet aleate të NATO-s për të mbrojtur nga agresioni i Rusisë. Pas gati 2 vjet luftimeve, si pas Oryx, Kievi ka humbur ose dëmtuar 11 prej tyre në betejë. Lufta në Ukrainë solli një qasje të rësisht të re përsa i përket përdorimin të tankeve në front, dhe kjo si pasoj e dronve. Kjo e ndikoj në mënyrë dramatike. Tashmë nuk mund të thjesht të pozicionohemi si që planifikonim më parë. Duhet të manovrojmë dhe të planifikojmë levizjet. Nuk mund të afrojemi shumë. Për shembull, një dron ka një rreze fluturimi prej 6 km. Tanku mund të qëlloj deri në 6 km. Nëse jemi në një distancë prej 12 km nga armiku, atëherë pak a shumë jemi të sigurt. Nëse afrohemi qoftë edhe 1 km më afër, rreziku rritet më një herë. Për ekipazhin e këtij Leopardi, problem vijojnë të mbetën pjesët e këmbimit si dhe municionet, sidomos predha thermuese. Kemi një mungesë të madhe të municioneve, kemi pak predha thermuese. Ky është prioriteti ynë pasi taktikat e luftës kanë ndryruar. Nuk mund ta luftosh këmbësorin me shigjeta dhe harqe. Kur kishim këto predha i përdornim në drejtim të Zaporizhës dhe Avdivkas dhe kishin rezultat. Kam parë një pozicion këmbësorie të hidhen në erë me një nga këto predha. Tereni këtu është ndryshe dhe kushtet janë të ndryshme nga jo që Gjermanët kanë planifikuar kur kanë ndërtuar tankun. Rotat mbështetëse po konsumohen shumë, na duen këto pjesë. Pas 3 ose 5 misionesh, shikojmë që duhet të ndërrojmë ato dhe nuk i kemi me atë sasi. Për shkak të intensitetit të lartë të luftimeve, i përdorim 2-3 herë në ditë. Me gjitha të Leopard 2A6 mbetet ndër tankët më të mirë të frontit. Kjo përsa i përket sigurisë dhe forcës së zjarrit. Duhet të them diçka, më parë unë drejtoj një tank të 64, por ky është shumë më i mirë. Kur shkel një minë dhe kjo më ka ndodhur më parë, nuk ndjen asgjë. Me tanket e periudhës sovjetike, jetërsisht i tronditur ose pason dëmtime. Miqtë e mi kanë vdekur kur kanë shkelur mina, me këtë tank jo. Disa tanke kanë hasur mina dhe nuk kanë pasur asnjë problem. Por ajo që e bën Leopard 2A6 një tank të frikshëm për kundështarët është gryka e zjarrit e kalibrit 120 mm, e cila mund të shpojë pas një lloj problemi tanket rus nga një distancë 3 deri në 4 km. Këtu kemi një goditje, tre predha të përtuan në blindin kryesor, po ju tregoj dhe daljet e predhave. Këtu kemi një dalje, e dyta, e treta, e katërta dhe e pesta. Treti, qëtërti. Sa ishte distanca e goditjes? 1460 metra. Më duket se është e pamundur për ta riparuar. Ukraina aktualisht është në pritje të pagës së madhe prej 61 miliard dollarësh nga SBA, por vonesat për dërgimin e saj kanë kushtuar deri më tani Ukrainës në virin e frontit, duke i dhënë Rusisë një iniciativën për të nisur ofensivën e saj. Izraeli ka rikthyer trupat e tre pengjeve izraelite deri tani në duart e Hamasit. Siç thuhet, shtetasit ishin rëmbyer dhe vrar gjatë sulmit të paprecedent të 7 tetorit. Izraeli ka mundur të kthejë në shtëpi tre prej pengjeve të rëmbyera nga Hamasi, edhe pse të vdekur. Forcat e mbrojtjes tanë se kishin rekuperuar trupat e shtetasve Shani Louk, Amit Buskila dhe Idzhak Gelerenter. Si që thuet, ata ishin vrarë që në sulmin e 7 tetorit, por trupat e tyre ishin marrë nga ekstremistët brenda teritorit të Gazës. Mediat lokale raportuan se trupat ishin gjetur në një tunel të Hamasit. Të paktën 1200 persona u vranë në sulmin e pa precedent kundër Izraelit, kur militantë armatosur të Hamasit mësyn zonat pranë kufirit.
Ata morën peng 252 persona të tjerë. Me hidhërim ndaj me ju lajmin se mbrëmjen e kaluar forcat e izraelitëve të mbrojtjes rimorën trupat e pengjeve tona të cilët u rrëmbyen gjatë masakrës së 7 tetorit dhe u vran nga Hamasi. Sipas informacioneve të besueshme, ata u vran teksa po përpiqeshin të largoheshin nga koncerti muzikor Nova. Edhe kryeministri Netanyahu e cilsoi lajmin si teje të dhimbshëm, ndërsa premtoi se do të rikthenin të gjitha pengjet, qofshin të gjallë apo të vdekur. Të paktën 125 prej tyre mbeten ende në duart e Hamasit, ndërsa të tjerët janë liruar ose shpëtuar. Pas njoftimit të IDF-s, krau i armatosur i Hamasit tha se pengjet që mbaheshin prej tyre do të riktheshin vetëm përmes një shkëmbimi të ndershëm me njerëzit e tyre në burgjet izraelite. Bisedimet e gjata në Kairo për të siguruar një armpushim aktualisht kanë ngecur. Durësin duket se kanë braktisur vizitorët nga Kosova pas liberalizimit të vizave, por janë shtuar turistët gjerman, italian, apo edhe ata norvegjez. Operatorët turistik thonë se kësë sezon pritet jetë i mbarë, pasi ka prenotime edhe për te kapaciteteve pritëse. Sezoni turistik në Durrës është zgjatur të paktën me një muaj, ndërsa pritet të ketë një numër rekord turistësh të huaj, madje edhe më shumë se sa kapaciteti pritës që ofronë. Si pas operatorve nga rezervimet e deri tanishme, vjet re largimi qytetarve të Kosovës, të cilët pas liberalizimit të vizave, duket se po e tradhtojnë bregdetin e tyre të preferuar ndër vite dhe vendin e tyre po e zënë gjermanët dhe italianët. Ky është një sezon që ka filluar shumë barë, pasi rezervimet e para dhe prenotimet e para kanë filluar që në fund marsit dhe në fillim prillit. Turistët e parë që janë paraqitur në mënyrë të organizuar kanë qenë nga Gjermania, nga kompani, po themi, prestigjioze në Gjermani dhe nga Norvegjia. Rezervimet gjatë muajve të verës, si paraqitet paktën e resorti juaj? Jeni me kapacitet plot të rezervuar apo ka ende? Atëherë, qyteti Durrësit gjatë sezonit verës, po themi, pikun është gjithmonë i tej mbushur, biles këtë vit ka më shumë kërkesë se sa vende disponon Durrësi. Paketat turistike kanë pësuar rritje prej afro 10%. Gjë që nuk i mbulon kostot që ka rritur rënje e kursit të euros. Maksimumi ka qenë deri në 10%, nga 5 deri në 10%, por kostot janë rritur, po themi, paktën 20% krahasim me vitet e kaluara, pasi ka ndikuar rënja e kursit të euros dhe ka ndikuar edhe rritja e çmimeve të produkteve lëndës parë. Por oferta ka qenë pothuajse e njëjtë me vitin e kaluar, ka një ndryshim fare të vogël ose të papërfillshëm dhe kjo nuk ka ndikuar edhe në, po themi, në shitjen e paketave, pasi Durrësi, pjesa më e madhe e qytetit Durrësit, rezulton të jetë rezervuar gjatë sezonit veror. Të huajt nuk kanë rreshtur së vizituari Durrësin përgjatë gjithë vitit, gjë që e tregon edhe rritja e numrit të tyre në 3 muajt e parë të vitit në statistikat e hyrjeve nëpërmjet portit të Durrësit, që janë rritur me 16% më shumë se e njëjta periudhë një viti më parë. Operatorët thonë se po punohet kryesisht për hapjen e tregjeve të reja të turizmit me francezët dhe anglezët, me të cilët janë nënshkruar kontratat e para. Ardhja e tyre do të sjellë një rritje të standardeve në sektorin e turizmit për t'u përgjigjur kërkesave të vizitorëve nga këto dy vende. Në qendrën kombëtare të librit dhe leximit në Tiranë ka mbërritur kreu i shoqatës së shkrimtarëve serb. Bashkë me drejtuesin e institucionit firmosën një marrëveshje që shkon në sinkron me nismën Open Balkan. Në këtë rast kryefjala ishte libri. Ky është një fjalor shqip-serbisht i botuar në vitin 1935. Gati 90 vjet i vjetër, ky fjalor ka rrugtuar nga Serbia drejt qendrës kombëtare të librit dhe leximit në Tiranë. Si një dhuratë që bashkë me marrëveshjen, kreu i shoqatës së shkrimtarëve në Serbi solli këtu. Kjo është dhurata që kam sjellë me vete përpara se të firmosim të marrëveshje bashkëpunimi. Një fjalor që për pak feston 100 vjet. Është një fjalor shqip-serbisht i një shqiptari që u martua me një vajzë serbe, të parën arkitekte në vendin tonë. Ai krijoi këtë fjalor, botimin e vitit 1935. Dua t'ja dhuroj qendrës kombëtare të librit dhe leximit sot. Ku i Luk Luke u çinio. Në qendër të kësaj marrëveshje që ne do të nënshkruajmë sot me shoqatën e shkrimtarëve
serb është pikërisht mbështetja e autorëve shqiptar në këtë gjuhë, që të kemi më shumë letërsi shqipe dhe autorë shqiptar që përkthehen në këtë gjuhë të njohur të rajonit, por edhe për të gjetur forma dhe ura të tjera komunikimi të cilat i shërbejnë pikërisht jo vetëm librit shqip, por edhe botuesve, editorëve, përkthyesve të dyja vendeve për të komunikuar dhe për të qenë të pranishëm në ngjarje të cilat na bashkojnë. Pyetja se si ka mundësi që Beogradi ka një katedër të vjetër të gjuhës shqipe, por përkthimet e autorëve shqiptar në serbisht janë të pakta, ai u përgjigj me trendin e kohës. Studentët që janë shkuar janë regjistruar në gjuhën serb. Po, është vërtet që ne kemi një katedër shumë të vjetër të gjuhës shqipe, po aq e vërtet se numri i shkrimtarëve shqiptar numërohet me gishtë dhe njerëz dorë. Kryesori është Ismail Kadare, këtë do lexuesi, të tjerë shumë pak, sepse në Serbi sot lexohet poezi. Është një trend në të gjithë Europën, lexojnë gjëra të shkurtra. Fatkeqësisht edhe ne jemi në këtë trend. Tregu është po ashtu privat. Ne mundohemi të ndikojmë sa më shumë. Shpresoj që kjo marrëveshje të na ndihmojë. Partizani është finalisti parë në betejën për titullin kampion të Shqipërisë. Të kuqt fituan gjysmëfinalen e Final Four kundër Skënderbeut. Sfida e luajtur në arenën kombëtare përfundoi me suksesin 1-0 të kuqjve, fal golit të Bitsukës sapo nisi pjesa e dytë e lojës. Edhe pse mund të kishte shënuar në disa raste të tjera, skuadra e drejtuar nga Orges Shehi u kënaq me fitoren minimale që i garanton edhe finalen e madhe të 26 majit. Partizani kandidohet për të mbrojtur titullin kampion dhe tashmë pret të mësoj edhe emrin e kundërshtarit që do të ketë përball, i cili do të jetë fituesi i ndeshjes Egnatia Vllaznia. Patë në kënaqë pakë që jemi në finale, në kënaqë performanta e mirë, ekuilibri, përqendrimi i skuadrës, dhe kur shkon aq shpesh tek porta sigurisht që kërkon shënosh sepse mos kthehet pastaj fati kundër, por e rëndësishme është që kemi shkuar atje, kemi bllokuar çdo aksion të kundërshtarit, kështu që kjo më kënaq më tepër, kështu që kemi edhe një javë për të rikuperuar dhe për të shkuar pastaj për bytë finale. Jo, nuk është as pak e thjeshtë, se kemi vrapuar, kemi sakrifikuar gjithë çunat apo që ishin të lodhur në maksimum, edhe për këtë gjë na ka shijuar shumë fitoria, në fund e fituam dhe shkojmë në finale për ta shijuar atë ndesh. Për mendimin tim personalisht do dua Vllaznin, mendoj që është një ekip me më shumë tradita, një ekip më i madh, edhe personalisht mendoj që do ishte një ndeshje shumë e bukur për të mbajtur mend me Vllaznin, pasi edhe kanë dy tifozërit nga më të bukurat në gjithë Shqipërinë. Unë çdo ndeshje futem për shënuar, pastaj janë çastet, momentet ato që duhet zgjidh pak më shpejt, por besoj që e kam rezervuar për finale. Çfarë do ekipi të jetë Partizani si trembet asnjëri. Ja, Partizani ishte skuadra më e mirë në fushë. Pjesa e parë ishte më agresive, luajmë më shpejt. Vjen edhe pjesa dytë vjen goli shumë shpejt. Ata shënojnë shumë shpejt edhe dorsta edhe kjo ishte penguar për ne. Dua ti uroj Partizani shumë sukses në finale. E para kundër të tretës, skuadra që po shkruan historinë kundër një prej emrave më historik të futbollit shqiptar. Egnatia dhe Vllaznia do të ndeshen këtë diel duke nisur prej orës 20 në arenën kombëtare për biletën tjetër në finalen e titullit. Të dy ekipet kanë rivalizuar gjatë për kreun dhe spektakli pritet të jetë i garantuar edhe në këtë duel të radhës. Mendoj se mas triumfit të kupës, çdo lojtar fiton rëndësinë e trofeut të dytë, për shkak të adrenalinë tjetër, ketë një impulse të mira. Normalisht që të kërkojmë më të mirën dhe çdo gjë më të mirë se çfarë kemi para nesh. Ai është finale dyshë, një ekip i ka më kundër finales dhe pikërisht tani më kanë më një tjetër finale. Ne kemi nasur se startimin e ekipi e qënat e përfunduar në unë një më të mirë të rëpëtim të kupës, duke fituar të, kështu që ne me imarën të lartë dhe jam shumë gëzuar për pas fale që ne kemë si finalistë të dy dhe shpesoj që e të njështë të lëgjës që jemi realisht më të forësë. Atmosfera është pretty good. Atmosfera shumë e mirë, jemi përpara një ndeshje shumë të madhe. Të gjithë duan ta kalojmë këtë sfidë dhe po punojmë që ta fitojmë. Është një moment special në jetën e gjithë secilit dhe jemi shumë të motivuar. E kemi menduar si do të përballemi ndaj Egnatias. Kemi luajtur disa herë në situata të tjera. Tani është një ndeshje e hapur dhe të dy ekipet duhet të luftojnë për finalen. Të nderuar televizionistë, ne këtu kemi përfunduar. Për zhvillimet më të fundit na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Faleminderit për vëmendjen. Bashkëmirupafshim.